Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë, Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Ku Sova Gaming TV? Unë jam Shuki, Uncharted 4, episoda e 5. Okej, fletore e sallit. Që le ta kshim shaka men. Eee, që kuja kemi fillu në chapter 1. Uncharted 1, chapteri fundit është qaj. Okej, le kukon. Në qëtë episod, ju bërë një like për fillim. Që spanisht. Që tu i kina krejt ato që i kina gjithë shumë ma herët në para Uncharted kalium. Këtu jemi në kulmin tem, në kulmin e këti Nathanit. Që ku është kjo e, ku sa fort e. Këtë shke kemi gjithë që këtu i kemi në tavan. Koka e Atina. Zdo se ne kemi këtu. Deshta mi u tregun se në këtë video nuk kam e pos akcion shumë. Këtu kina me njëftu Samin aty e qitin bonus. Se këtu para se mi fillu unë e lojen e kom aty me këqyr që këto i kom qit. Edhe mui me këqyr sa minuta është qapteri edhe shka mundet me ndollë. Po menoj atë foton të qit qysho fundi qysh maron. Edhe mos të filozofoj ma shtu të se dip që kjo ku është me unazej. Kjo të tresh jo. Mos të filozofoj ma shumë këqyr një videon. Në këtë video kina me njëftu Samin edhe qështu të kam e mbaru videoja. Oke, që teshat e mija e. Këmisha. Oke, X. Kush është? O, teshat e Samit. Në. Që kjo? Qështu të filloj loja, mor? Oke. Flip. Pse ves mujta me marrë që ato mija po foton e Samit, këtë në teshat e Samit, vlovit tem. Që diqë para disa videove më burk. Altia. Okej. Shko është kjo Altia, mëre? Take cover. Mërë pluma. Me shka ku më lëftu, me këto? Cëk. Hei, sa fort, merë plumat altijes. Qel një ku dështor. Hei, shumë fort e kam bojt, qeve alti. Zara, e pasna unë në FMI, e pasna edhe... Opa. Shumë fort, a? Hei, hei. Qëtu pat plumat i ka. Kitë plumat dava një argjita e. Okej, ta prekjem edhe këto. Nice, shumë bukura. Okej. Hej, Nate. Apo vish posht, ma ngër buk. Qem po vip me njerë. Kthe alti i kukon. Okej, ju kry puna e... Që kina lyt me lotra. Okej, shako këtu mrena. Kjo është... Kjo të e kalëzu tash mas 15 vite, ala storin. E tash mrena që atymve 15 viteve shë ka ndull, nashta ka nga kalëzu loja. Se kjo është si u kry kotërshi, këtërshi si u kry, te kotërshi. Oke, shko është kjo. Gjallë shka kjo pas ka në tavan. Qysh me shkru në te gruja e me mongër buk? Kjo e në shkollët për me shtë zbrit poshtë? Që këtu alasen e, që edhe një fletore. Shambala, që e, okej. Që e me këtë, që ja pa, Kentucky ja pa të nëgjitu në emrë. Kentucky është qaj që e ka, që i të ongër ju në KFC, qaj është pronari, Kentucky e ko emin. Okej, këtu shka kemi. U, që kjo, dritë që bon. Kjo është për të dyshi u kona jo, kjo tjetër shka kemi poshtë. Këtu i kimi shumë kujtime, hajtë për zbriti poshtë. Aje gati shuki për zbriti poshtë? Po, gati kuka. Këtë cënët i kimi këshyrë, shkak nga ka met tash, kërkoj falje. Kur në botë bajat, li kështu të në tavan edhe i këshyri këtë cënët e vija. Ecec, bol. Kjo shpje e me mas 15 vjetë, a? Hetë për zbriti poshtë. Okej. Një muzikë, jëmë të e një background. Qëfa shpje e kom? Ku jëmë të jetu kështut?
Ok. Shkosht kjo, fotoja e. A, që une kur i martu. L2, zoom. Që sali ko ka aty me musteqe. Left. Wow. Wow. Zara unë ju martu me Elena, ne. Që kjo ko ka shumë e mire. Nice. Shka e paska shpije, ne. Në garderobë në paska katastrofë. Si të unë këtu marë, në më dhomë tjetër, se edhe unë e këmë një garderobë të vogël, jetë marë qëtu. Që unë e më pasqyre, që unë e më pasqyre, që shole e me, hostur, që vaga për më mocë a kile i kom. Okej, okay. Qëtu a muj me hi? Që kjo është dhoma e? Shka është kjo? Is this what you're working on? Flip. Liber, ku ka u harta. Që Rusia sa e madhe i fu. Si ta shko në Amerika mas në Rusia. Hajt ju shoh geografin ku shpedin dhe të shkru më poshtë në koment. Une sa e din njerë Amerika, Rusia, mas në Afrika, Azia dhe me ke Rusia është. Edhe si ma e vogël, Australia. Jo, Zenland i ri. Në është. Në le muzikën se copyright. Digo njëm të e po qëtu. O, oh, grun të eme. Hello, my dar. Ok, jëm të këshur dishka në tavan. A bon mull, që laptop pëllun. Ok. Hajt. Dishka bëton, dishka mi bëhune buka. Hajt. Ta është qyshke e lëni. Qyshke. Po mënoj mi dhonë qyshke e kështut. Këtu, afrona. Edhe. And shka o të shkrujt dan, u kry. Ku shka e të boba abet mir? U knaqen, jeta ish për ta. Ok, po mdo këtë mir. Oho, si mos me po. O qa që unë tuo? Na del na i gruje që si të shpia tan jetën. Kur unë tohët hanë për tra veta, a? Mhm. Ki gjithë dishka... Djetëra? Hmhm. U knaqen të angër. Jeta ish për ta. Ok. Që shpejapin do kujtim e grupe këshu në e foto. Ej, ku kishku? Këtu jo, po t'i shka po menaj. Të të më vazhdo. Jeta ish për ta mashalla t'i thonë, mos t'i marrë mësysh. Shka? Aha! Qëtu, të parën. Se këtela monitor tjetër jëmë të e këshyru në vetëm lojen. Se këtu e kom lojen dhe facecamik, këtu vetëm lojen jëmë të e përcjet. Wow. Hajde. Shpejle me menuaj.
Ok. Elena. Më su përljani tash, qift ju më të bukur jeni. Ok. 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 Ku soni ni ei? Ku sa skina lui soni ni? E komu ne soni ni shi alam tavan dikul. Ok, o shte jo. Oh, oh, oh. Qo jam me më rekordën aty në soni e. Ok, start ki. Qish ku me lui tash? Crash Bandicoot, loja fat mirisht edhe fat keqësisht, loja që jena mljallë na këtu mas luftës është kjo fjalla. 2000 që atërën klasë parë kërë kina hi me shok të klasës edhe lujshim bashkë këtë lojen. Unë e këmë posë soni nishim, Bobi ma patë pru pi Gjermanis. Okej. Okay. Oho. O, këtu s'paska me shigjeta vetëm ku me ngojt. Edhe ku meta, ma ka pru mu babi 2000 mas luftës, po si a i ka pos letrat e Gjermanis. Ka shkuaj, uf, mytën. 10 sekonda du t'une me qëndru këtu. Edhe po kthejem të teksti. Edhe ku ma ka pru na shok që tu e ku posule këtë ljojen, cari më hollë që më kërë në. Edhe u më lëtëshim na qëtu mas luftës. Që fëmija me lujtë bashkë, me nejtë bashkë. Që e sa mirë, 4 orë. Oho, spinë e tek ku ka me 4 orë. 8 sekonda du të ure me qëndru qëtu. Hajde cari më hollës. Oh my god. Kur gjo shoku në pekaloj edhe lejmrona. E kryo ma. Që kjo ke qaqa, po... Ok. Zamar, mësë mytë tash me këtë lojen. Preke easy tha dhe luvi apet. O kry. Moksi se në para njerëzve, bo bare më shirë. A jeti i gzuta? Jo, s'jom i gzut. Pak. Nimea. Hecko. Bo që si si e nebe, bos mërë me që fëmija. Bo, kuku, mshele kamerë shuki. Ok, ky po vazhdo me punu tash, skena tjetër. Shumë fort ky ka përcimi skenave. Knash njeri të vullos këtu, ka i dikun me punu punë qëtetit po janin. Roga gjithë me të parin për i vjen. Ok, alas është të qenë ne. O ti, alas është të qelëne. O është të pëshelë të. Që t'jëllë shëjë zonin, se u hekë muzika. Okej, që po vi. Qysh mu imbet një mu? Simi! Jëmë të eri vlovin të më vogël. Ky gjallë! Qysh mëre? Sam? A po më vjen mirë që po që apet. Oh my god, Sam! Ka dole, që dhe ku ka e grisë që tu... Qysh? Të kom po... I koni të lëndum. Oh... I pas kanë kalu plumat. 15 vjetë u konë kjo në burga.
calls. I checked everywhere. Çish mora, gjithçka kuptoj. Everything I found it all confirmed you were dead. Kit kan konfirmuar që ti i vdekur. Okay, so they wanted to see me rot in that cell for the rest of my life and I nearly did. He's a Sam. Man, if I had known, I swear to you, I would have come back. I know me. It's important now though is that I'm out. Tash jam jashtë, çka ka ndodhur, ka ndodhur unë tash jashtë. Ku çfarë gëzimi? Spes. Ala, ai ala me mua. Ku, s'po mundet me besu edhe ky, a? You're not gonna pass out on me or nothing, are you? I just might. Ku. E kalon pa men, e kalon, a? How did you get out? Qysh ki dalë piqet dhe? How'd you even get here? Find me. Qëtar sa pytje. Ka dalë. Okay. Want to hear about you. Çka ka me ty? Yeah. Ne. Shumë të kallzu. Call some of your contacts. Tell me some pretty crazy ass stories. These were crazy stories. Got shot hanging from a derailed train in the Himalayas. Yeah, that Ku semi shkam kallzu e. Man, what did I miss? Jeez, Sam, where do I start? Start with the best part. Okay. Ju më kërë në Eldorado, ju më kërë në atje. Explore. Hajde. Do you remember the theory that we had that Sir Francis Drake faked his own death? Yeah, sure. Okay. He did. I found the coffin. U kërë në atje. Dhe me ke kë u kërë që ajo pas ka ndollë që i ka vdek kë më burg para se me ndollë Uncharted 1, 2, 3. Po vazhdo në storja e. The bottom is his old journal. Okay. Ma beti po vazhdo ne. What can I say? Another lost city destroyed. U knaqem të folë për jashtë ti. Edhe që shpeshosh ala e më gjallë. Shumë fort e kanë bua. E pa besush. Po, e vërtet. We should go to Ben there. It's literally unbelievable. Çu kanë ta mrena? You tell me you stumble upon yet another archaeological gold mine and somehow you manage to walk away. Këtë çato e zara e ka kallu, ja ka kallu, ja ka kallzu. Kallu e me analfabet, po shumë kanë alfabet. Ja pas ka kallzu këtë Uncharted 1, 2, 3, 4, ha? 1, 2, 3. Car, the house, engagement ring. Engagement ring. I'm married. Jam i martu. Elena from the stories, that's my wife. Elena që e kallzu në story është Graeme. Do të marrë. I can tell her all about you. Okay. Shit, I gotta tell her all about you. Nathan. I'm in a lot of trouble here. Okay. Pas ka trouble. What? Qysh? What are you talking about? What kind of trouble? Shkaj të kallzu qërë probleme. Is the name Hector Alcazar ring a bell with you? Yeah, he's the drug lord. Mm-hmm. Okay. Butcher of Panama, right? Right here in Panama. Why? Se. Shok. Funny story, but Nuk është storja shumë e kënaqshme, po. Uf, u kon njeri. So this is how I got out of prison. Shok, këtu chapter episode Arollës po fillon. Ju mos harroni me bëj like, na shihemi, jemi muj me thon nesër. Mos harofsh, jo mas nesër. Ta shtorja në këti kena me vazhdu mas nesër. Ju bërë një like, më pëqe kini, ju dua shumë. Video në vazhdim është uploaduar për mjë interneti më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.